Ky aktivitet u organizua nga Organizata Ndërkombëtare e Koresë Jugore, Kultura Qiellore, Paqja Botërore dhe Restaurimi i Dritës dhe dy degë të saj si organizatat Grupi Ndërkombëtar i Grave për Paqe dhe Grupi i Paqes Ndërkombëtar i Rinis. Qëllimi i këtij aktiviteti është përhapja paqes në botë, deklaroi udhëheci i kësaj konference, Kang Yo Kim. I'm the member of the Ne duam të shpërndajmë paqen në gjithë botën për te racizmit, kombit dhe fes. Jam me të vërtet i lumtur që jam pjesë e këti aktiviteti dhe vlerësoj njerëzit të cilët morën pjesë në këto aktivitete, e të cilat kam për qëllim ruajtjen e paqes dhe harmonisë ndërfetare. Prezant ishin edhe krerët fetar, si Imam Visar Koshi, Sheh Gufran Shehu dhe Patrën Due Kajtazi. Si pas tyre, shqiptarët janë të njohur për harmoninë ndërfetare, pikrisht në atë që thrasin fetë qiellore. Si që dini, Kosova dhe Shqipëria, po gjitha vendet ku jetojnë shqiptarët e kanë një harmoni dhe tolerancë fetare. Fetë qiellore thirrin në tolerancë, në paqe dhe në harmoni, duke u bazuar gjithmonë në fjalën e Zotit, se shoqëria jonë të jetë sa më shëndosh, sa më bashkuar dhe sa më përparimtar në mënyrë që brezat e arshëm të jetojnë në paqe të sigurt. Normalisht e ka edhe tendenca për njerëzve që kanë qëllime për përfitime personale ose kolektive, po qëllime të caktuara të cilët nuk janë gjithmonë dashamirëse, po nëse shoqëria është sa më e informuar, nëse shoqëria dhe besimtarët janë sa më të devotshëm në aplikimin e fesë, normalisht nuk kanë më shumë ra viktime aty në njerëzve, por gjithmonë kanë zgjedhur rrugën e drejtë, rrugën e paqes dhe të mirëkuptimit. Ne provojmë të japim kontributin tonë për ndërtimin e paqes ku do në botë, gjithmonë të frymëzuar prej shkrimit të shenjtë, prej Biblës këtë rast, të përshumë mesazhin fjalën e Zotit që njerëzit, gjithë njerëzit në botë janë vëllezër dhe duhet të jetojnë në paqe njëri me tjetrin. Organizatorët u shprehnë se aktivitetet e tilla mbahen me shpresën e krijimit të një platforme për dialog në mes të udhëheqësve të komuniteteve në nivele kombëtare, kulturore, shpirtërore dhe etnike. Kjo konferencë u transmetua direkt në audiencën e kësaj organizate në Seul të Koresë Jugore.